Moderatoria Bora Zemani është pa dyshem një ndër personat më të diskutuar gjatë kësaj periudhe, sidomos për historinë e saj të dashurisë me aktorin Donat Veshaj. Bora u fut në shtëpinë Big Brother për të takuar Semen, për patë një takim emocional me Donat Veshaj. Aja, madje e puthi. Bora u shgënyë shumë, pasi pa të lëndë historia e dashurisë ndërmjet Donaldit dhe Beatrixës. Këngëtarja dhe aktori u lidhën bashkë, pavarësisht faktit se Bora ishte jashtë. Bora reagoi duke heshtur nga lista e miqve të saj në Instagram të vëllezërit Romeo dhe Donald Veshaj. Bora Zemani ndjek vetëm një person nga familja Veshaj. Ndoshta kjo mund të jetë një urë komunikimi ndërmjet saj dhe familjes së aktorit.